Pëndalet në stacionin e ti të rallës në fshatin Bardhima. Por vendi nga ku ki tren kalon vazhdon të mbetet një rrezik permanent për banorët e këtij fshati. Tek rrugën në të cilën treni u tharve e edhe ai i cili bardhehej nga Feronikeli ndan fshatin në dy pjesë, edhe banorët e këtij fshati janë të detyruar të kalojnë mbi hekurudh për të vazhduar punët e tyre ditore. Por problemi kryesor qëndron në faktin se në këtë vend ku kryqëzohet rruga dhe hekurudha, mungon sinjalizimi dhe kjo gjë vlerësohet si rrezik potencial për banorët e fshatit të Bardhima. Mungesë të sinjalistikës, sikurse te ky vend kalim mund të hasësh kudo, pothuajse në çdo qytet e fshat të Kosovës ku kalojnë trenat. Gjendje njëjtë është edhe në kryeqytetin e Kosovës, Prishtinën. Në mungesë të një nënkalimi apo mbikalimit, qytetarët janë të detyruar që të kalojnë hekurudhën në vende jo adekuate duke rrezikuar jetën e tyre. Megjithë rrezikun potencial që mund të vijë nga treni, qytetarët thonë se kjo është zgjedhja e vetme për të kaluar në pjesën tjetër të qytetit, pasi vendkalimi përkëmësor ndodhet qindra metra larg. Mbjan shumë shpash, do me thunë që do të kaloj shkrej, po shumë mundësi e mirë, se mujna të shumë shkort me shku. E me shku anejna do të dejtë e rejtë, me shku mu s'il krejtë, ma ndej me ardhë. Kryqëzimi i rrugës me hekurudha ku mungon, apo nuk funksionon sinjalizimi, shpesher ka përfunduar me pasoja për jetët e njerëzve. Me gjithë se në brendit të komunës e Drenasit në rrugën kryesore e cila të shpije drejt qytetit, në vendkalimin e trenit është vendosur laura dhe sinjalizimi, e cila sipas qytetarëve të kësaj komune funksionon mirë. Qytetarët kanë hezituar që të na flasin para kamerës, por prapa saj ata kanë thënë që në shumicën e rasteve janë fajtor edhe vetë shoferët e makinave e edhe këmsorët të cilët nuk po kanë kujdes gjatë kalimit të hekurudhës, ndërsa sa i përket sigurisë vendeve se nga kalojnë binarët e hekurudhës nuk ka fare siguri. Ato janë letë të qasshme nga qytetarët e kësaj komune. Njëjta gjendje është edhe në komunën e Klinës, aty ku ditë më parë humbi jetën një qytetar i kësaj komune pasi u godit nga treni pak metra nga vendi ku edhe janë të vendosura laurat për sinjalizimin e kalimit të trenit. Qytetarët e kësaj komune thonë se edhe pse punojnë laurat, të cilat janë vendosur në rrugën kryesore, e cila të shpije në drejtim të Skënderajit, hekurudha vazhdon të mbetet një rrezik i madh për banorët, e sidomos për fëmijët, të cilët po kanë frikë t'i lejojnë që të dalin vetëm. Një mërgjimtar i cili jeton në shtetin skandinav të Suedisë, i mlefosur për gjendjen, i ka thënë Kiks Kosovës se gjendja e hekurudhave dhe siguria e saj është e mjerueshme. Katastrofë është këtu. Kjo mjerim është gjuna është këtu për kush jetojnë, edhe për komunë maspori, edhe për përgjithësi është aty në trenave që janë, duhet më konë rrethekune, kjo janë dy ondë. Këtu duhet më konë mbyllë, plus duhet më pas me hekra më konë, jo me tel. Po me mresht hekrit në dy ondë, në tonë në kitonë. Na tonë jena në përendemi, jena e dina që shënë. Se për shamë as një ljup, as një mocë nuk gëzën me dojnë në nina, në thonë në kitonë ami, dhëtë me konë shumë e sigurët. Ndërsa një të tërbanori kësaj komune thot se aksidentet të cilat kanë përfunduar me fatalitet edhe mund të jenë pa kujdesie qytetarve, pasi që gjendja ekonomike, problemet e shumë të qytetarve shpesh bëjnë që kalimtarët të mos kenë vëmendjen e duhur. Tash po ka probleme të natyrave ndryshme, po ka natyra, po ka probleme sociale, po ka financiare, po ka të gjitha llojeve të tjera. Ndoshta nuk janë reale këto çfarë thon, por megjithatë po duhet njerëve me ndonjë të keqën se sigurisht njerëzit po humbin në një moment e humbin përqendrimin edhe mund ndodhë ajo më. Tash përgjithësi e ferovis dhe ata e kanë organizimin e vet, jo nuk është përgjithësi direkte e jona e komunës, por më ne edhe qytetarëve të Klinës. Fatkesi po ndodhin dhe edhe është zotë që mësë me ndodhin të ardhme në ka shumë kesë për rastet që po ndodhin. A i thot se kjo është përgjithsi e hekurudhave të Kosovës përkatësish kompanis Infrakos e cila miret ekskluzivisht me infrastrukturën e hekurudhave. Në interesimin e Kiks Kosovës rreth infrastrukturës të hekurudhave dhe mungesën e sinjalizimit në vend kalime për këmsor e vetura, Infrakos ka refuzuar të përgjigjet në pyetjet e emisionit. Mungesa investimeve në infrastrukturën e hekurudhave e edhe vjedhja e kablove ka bërë që funksionimi i hekurudhave përfshirë edhe ndryshimi drejtimit të lokomotives të bëhet në mënyrë manuale, ani pse funksionimi automatik ishte instaluar qysh në vitet e 90-ta.